top brenda zonës, drejtën e duar portierit Gini. Ja dhe Toska, kërkon të misët në kraun e majtë. Top për Gjënpale, ka kompilër Toska, ka gjutur dhe gol! Rezultati 2-0, gol i shënuan ka Toska. Një kombinim mjaft i bukur, minuta e 81 e pjesës së dytë e këtij takimi. Rezultati është 2-0 në favor të ekipit Korabit, me një gol të shkëlqyer të shënuar nga Isa Pofutri Toska. Ishte një lojë mjaft e bukur, një këmbgulje mjaft e fortë.